Një gruar edhe 60 vjeqe identifikuar si Hyrie Hyseni është vrarë në banesën e saj në Kapeshnicë të Pejës pas ditën e së premte së rreth orës 16 në rrugën në Mbreti Zog. Si pas policisë së Kosovës, autori i dyshuar i ngjarjes së rëndë është djali i viktimës Urim Hyseni, i cili është arrestuar me njëherë pas krimit. Prokuroria e rastit tragjik në Pejë, Said Egashi, ka thënë se i dyshuari për vrasjen e nënës së tij nuk ka qenë në gjendje të japë deklaratë, duke sqaruar se ai do të merret në pyetje të shtunën për të zbardhur të gjithë dinamikën e ngjarjes. Kemi provuar që të dyshuarin të marrim në pyetje, mirë po nuk ka qenë në gjendje në prani të mbrojtësit, kështu që kemi urdhëruar që nesër në prezencë dhe të psikologut dhe avokatit mbrojtës të provohet që të mire deklarata e të njëtit. Në një komunikim për mediat, Gashi deklaroi se pas sigurimit të dëshmitarve okular do të kërkoj dhe ekzaminimin e të dyshuarit në institutin e psikiatrisë për vetë faktin e natyrës makabre të këti krimit të kopshëm, pasi nga detajet paraprake mësohet se koka e viktimës u gjatë larg trupit, ndërsa burime për mediat atje thonë se djali pas vrasjes i ka pirë gjaku në nësë ti. I dyshuari i krimit tronditës ishte i martuar me një grua nga komuna e Gjakovës, mirë po për shkak të përkeqësimit të raporteve a ishte ndarë nga bashkëshortja e ti, ku për këtë gjë fajtëson dhe nënën. I dyshuari për një gjarën e rënd, Urim Hyseni ka jetuar për rreth 5 vjet në shtetin e Gjermanisë dhe kishte ardhur përkohësisht në familjen e ti për vizit, ku pas disa ditësh pritej të kthehej sërish në Gjermani.